Në shoftë se i referohet një element që këtu nuk e kam potensu se kjo është një fotografi që da dollën nga subjekti levizis vetë vendosje, pra është një element esencial. Në Republikën Serbska existan kushtetuta Republikës Serbska. Në asasunën komuna me shumiseve nuk ka kushtetut. Dhe këtë statut? Statusi nuk është kushtetut. Pra në këtë aspekt statusi mund të shfuqizohet, është status e cilë është inkorporu në kodit të kushtetutës të Republikës Kosovës. Pra në këtë aspekt mund të qëndrojë në aspektin vizual një figurë, një fotografi e tillë, por në aspektin substancial në teren do të ndryshojë, sepse as policia e Kosovës në pjesën veriore nuk është e shkëputur nga zinxhiri komandues, sepse në kodet e asociacionit të komunave me shumicë serbe është përcaktuar se do të ketë një kontroll dhe një mbikëqyrje nga Ministria e Punëve të Brendshme. Por në këtë aspekt mund të themi se tani më policia e Kosovës duke ndërtuar bazën e re policore në fshatin Dren në komunën Leposaviçe, po një bazë të re policore të policisë kufitore, por në këtë aspekt mund të themi se do të kemi shkëputur të zinxhirit të sigurisë në pjesën veriore. Pra këto vetëm janë aspekti propagandistik të cilat përdoren në konturat e parasitës vizuale të një gjendje të cilat nuk i parafrohet realitetit. Pra ndalon asociacioni komunal me shumicë serbe nuk ka kushtetutën e saj, ka një status i cili mund të shfuqizohet në proces më të tjeshtë politik dhe kushtetues të Kosovës, ndërsa Republika Serbse në Bosnë ka një status të vetën kushtetues. Pra është ka kushtetut në vetë, ka gjitha mekanizmet e saj në kuadrët një shtetit, një republikë, në branë një republikët federative. Pra në këtë aspekt, të nuk kanë bëjë njëra me të, nuk kanë bëjë azë në kontekst në pjesës veriore në Kosovës.